Perceptimi për nivelin e korupcionit në Kosovë është i lartë, a zëvëndës shefi i zyrës së BE-s për bashkëpunim Libor Klat. Si pasi sistemi gjyqësor, prokuroria dhe prokurimi publik janë disa nga zonat ku ndodhë korupcioni. Korrupsioni kushton shumë dhe mendoj se Kosova nuk mund të përballoj atë. Paraja e cila bëhet e kotë nga sjellja korruptive, do të mund të përdorej për diçka të mirë, si për shembull në edukim, kujdes shëndetësor. Ndërsa zëvendës ministri i drejtësisë Munir Basha tha se janë të përkushtuar për fushizimin e funksionimit të ligjit, si e vetmja rrugë për të kthyer besimin e qytetarëve në drejtësi. Lufta kundër korrupsionit, përdorjes së parave dhe financimit të luftimit të terrorizmit është një proces i vështirë dhe sfidues. Në angazhimin tonë të deritanishëm kemi hedhur hapat e parë, por të sigurt duke krijuar parakushte ligjore dhe resurse për të luftuar këtë detyrë. Zëvendës ministri i Financave Agim Krasniqi tha se krahasuar me vitet e mëparshme në fushën e drejtësisë me anë të publikimit të këtij raporti, do të jetë më e lehtë të luftohen dukuritë negative. Si rezultat i funksionimit në këtë mekanizëm monitorimi dhe raportues, dhe në fundit të 2016, kemi realizuar prej 76% planit veprime të këtë strategjisë, dy objektiva të tërësisht implementuara. Objektive e parë që ka të bëjë me ndritjen e vëdijes për ekonominë jo formale, veprime financiare, dhe objektive e tretë që ka të bëjë me promovimin e procedurave të inteligjencës, hetimit, të ndjekjes penale dhe gjyqësore. Në këtë tryezë u bë e ditur se Ministria e Drejtësisë ka themeluar grupin punues për hartimin e koncept dokumentit për rishikimin e legjislacionit që e bën të detyrueshëm pezullimin ose largimin e zyrtarëve publik të akuzuar dhe të dënuar për korrupsion.